Shoqata së Bashku për Jetën sapo ka kryer një studim mbi nevojat që kanë të sëmurët kronik për të decentralizuar recetat me rimbursim. Në studim del një varësi e plotë tyre nga Qendra Spitalore Universitare Nënë Tereza, e cila mban në kontroll gjendjen shëndetësore të pacientëve kronik për afro 55 sëmundje. Shqipëria ka aktualisht mbi 400.000 të sëmurë kronik dhe bëhet fjalë për kostot jashtëzakonshme që përballon buxheti i shtetit dhe buxhetet familjare. Bëhet fjalë për një sër patologjisë të tilla si hemofilia, talasemia, HIV-si, pacientët me hepatite e tjerë, të cilët duhet të vinë çdo muaj nga qyteti ku ata janë drejt Tiranës për të marrë trajtim për gjendjen e tyre shëndetësore. Patjetër që kjo përbëhet një barë shumë të madhe financiare për këta pacientë, kostot e udhëtimit të cilëve nuk janë të rimbursueshme apo të llogaritshme nga ana e shtetit, ndërkohë që nga ana tjetër përbën edhe një rrezik për shëndetin e tyre. Pacientët kronik nga i gjithë vendi, thuhet në studimin e shoqatës së Bashku për Jetën, marrin barnat e nevojshme për kurimin e patologjive të tyre vetëm në QSUT në Tiranë, çfarë sjell një kosto shumë përmirësore për këta pacientë dhe familjarët e tyre. Ato janë një barë rëndë shëndetësore, sociale dhe ekonomike për pacientin dhe familjen e tij, çka rëndohet edhe nga kërkesat administrative të vendosura për kujdes të centralizuar, kur shumë prej ilaçeve madje merren vetëm në farmacinë e QSUT-s. Ajo çfarë shoqata Together for Life kërkulë është një decentralizim i shërbimit për këta pacientë kronik, një bashkëpunim me spitalet rajonale, të cilët jo vetëm kanë mjekë specialistë, por gjithashtu kanë edhe farmacitë spitalore, mund të gjendë një zgjidhje për këta pacientë që do të lehtësonte absolutisht jetën e tyre, pavarësisht përveç lehtësimit të kosteve, do të lehtësonte edhe problematikat e tjera komplekse që ata i shoqërojnë gjatë gjendjes. Duke punuar me spitalet rajonale, këto problematika do të përmirësoheshin dhe jeta e këtyre pacientëve do të lehtësohej krejtësisht. Centralizimi i trajtimit të sëmundjeve kronike vetëm në Qendrën Spitalore Universitare të Tiranës, përveç se mjaft i kushtueshëm për pacientët, është edhe i rrezikshëm, sepse brenda territorit të saj janë edhe dy spitale COVID. Kuvizimet e qarkullimit për shkak të pandemisë shkaktuan një seri vështirësish për të sëmurët kronik me talasemi, HIV-të e tjerë dhe krahas rrezikimit të jetës shtoi edhe kostot e transportit dhe trajtimit të tyre. Studimi vëreti një situatë monopol mbi disa shërbime dhe përshkrimin e barnave nga shërbimet e QSUT-s që sanksionohen përmes protokolleve të përdorimit të barnave. Autorët e studimit theksuan se çdo spital në vend ka farmaci spitalore, ndaj pacientët mund të marrin barnat spitalore sa më pranë vendbanimeve të tyre. Kjo pun lehtësohet edhe nga regjistrat kombëtar të pacientëve kronik që ul në maksimum mundësinë e abuzimit me recetave të rimbursuara. Një tjetër lehtësi për pacientët do të ishin edhe konsultat përmes telemjekësisë, rrjeti i të cilit është rritur tashmë në spitalet rajonale. Për zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.